ish ambasadori amerikan në Beograd William Montgomery ka thënë në një intervistë se presidenti serb Aleksandar Vučić ka të drejtë kur thotë se SBA së bashku me disa aleatë saj europian anashkaluan kombet e bashkuara dhe ju bashkuan NATO-s në fushatën e bombardimeve kundër Serbisë në vitin 1999. Duke e u referuar fjalimit të Vučićit në asamblenë e përgjithshme të OKB-s, Montgomery shtoi se është e vërtet që një i grup vendesh e ka njohur në mënyrë të njashme pavarësinë e Kosovës duke anashkaluar OKB-n. Pasojat e kësaj është se Putini ishte në gjendje ta përdorte atë si një justifikim për përdorimin e tij të dhunës në Ukrainë. Absolutisht të drejtë. Problemi është i njëjtë sikur i bie ziles dhe nuk ka më kthim prapa, tha Montgomery.